Në fakt, Cibora, kjo është mbledhja e parë e ish kryeministit Berisha në grupin parlamentar të Partisë Demokratike që nga nisja e sesionit, kujtojmë se një ditë përpara sesionit parlamentar pas zgjedhjeve të 25 prillit ku deputetët morën mandatet e tyre, ish kryetari tashmë i dorëhequr i Partisë Demokratike Lulzim Basha vendosi të përjashtonte nga grupi parlamentar ish kryeministrin Sali Berisha. Ditën e sotme, pas gjithë zhvillimeve që kanë ndodhur në Partinë Demokratike dhe pas një ftese të gjithë deputetëve të grupit parlamentar të Partisë Demokratike të thirrur nga kryetari i grupit parlamentar Enkeleda Libej, zoti Berisha, pavarësisht se nuk ishte një ftesë, ka qenë pjesë e kësaj mbledhje dhe pikërisht kjo ka qenë edhe subjekti i diskutimeve që kanë zgjatur për rreth 40 minuta mëngjesin e sotëm përpara se deputetët e Partisë Demokratike t'i drejtoheshin kuvendit të Shqipërisë. Gjatë kohës që mbledhja kishte nisur dhe drejtohej nga kryetari i grupit parlamentar zoti Ali Bejaj, ish-kryeministri Berisha ka mbërritur në mbledhjen e grupit dhe në këtë moment zoti Ali Bejaj ka kujtuar zotit Berisha se me vendimin e tij për të qenë pjesë e mbledhjes së grupit parlamentar të Partisë Demokratike, ai ishte duke fyer strukturat e Partisë Demokratike të cilat gjatë muajve të fundit vendosën që le të themi të marrin masa ndaj ish-kryeministrit sa i takon vendimit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës për ta shpallur atë si një person non grata, ndërkohë që nga ana tjetër ish kryeministri Berisha ka kujtuar se të gjithë vendimet e marra nga organet të Partisë Demokratike, siç ishte kryesia apo Këshilli Kombëtar, janë nul për aq kohë sa kuvendi i 11 dhjetorit i mbledhur në stadiumin Air Albania i shkarkoi të gjithë strukturat e tjera të Partisë Demokratike dhe kjo forcë politike sipas zotit Berisha që prej 11 dhjetorit dhe tashmë edhe me vendim gjykate të datës 25 mars drejtohet nga komisioni i rithemelimit. I gjithë diskutimi, siç e theksova edhe pa komente më parë, ka qenë pikërisht në prezencën e zotit Berisha në mbledhjen e grupit parlamentar. Disa herë zoti Ali Bej ka kujtuar se ish-kryeministri Berisha është një person i shpallur non grata nga Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe sigurisht që kjo vendimarrje e SBA-ve ndaj zotit Berisha sipas zotit Ali Bejaj do të influencojë dhe do të penalizojë edhe aksionin politik të Partisë Demokratike, ndaj dhe ka kërkuar që të ketë një distancim nga zoti Berisha, duke i kujtuar këtij të fundit edhe faktin se tashmë Lulzim Basha është një kryetar i dorëhequr dhe ai vetë duhet të ndërmarr hapat e tjerë. Ajo që pritet është që pas ditën e sotme, nëse do të ketë një dakordsi dhe nëse nuk do të zgjas seanca plenare, do të ketë një tjetër mbledhje të grupit parlamentar. Parimisht deputetët dakordsuan mes tyre, por sigurisht që mbledhja e grupit parlamentar Partisë Demokratike do të jetë në varësi të kozgjatjes së seancës plenare. Eugene, në fakt siç deklaroi dhe kryetari i komanduarit Partisë Demokratike zoti Ali Bejaj, ku nuk ka pasur ftesë për zotin Berisha, ndërkohë për të pezulluarit, nëse mund të themi kështu, ka qenë e hapur pjesëmarrja në këtë mbledhje të grupit parlamentar. Nëse mund përmendim disa nga emrat të cilët kanë qenë të pranishëm? Në fakt, Sibora, një ditë më parë zoti Ali Bejaj dërgoi ftesën për të qenë pjesë e grupit parlamentar edhe tek deputetët e pezulluar, të cilët janë bashkuar aksionit politik zotit Berisha që pas vendimit të zotit Basha për ta përjashtuar nga selia Partisë Demokratike, janë deputet pezulluar është zoti Këlliçi, zoti Tritan Sheu, zoti Agron Shehaj, zoti Luciano Boçi dhe deputet të tjerë të kësaj force politike, të cilët pas vendimit të tyre për t'u bashkuar zotit Berisha u penalizuan dhe le të themi u pezulluan nga grupi parlamentar, ndërkohë që pas negociatave që ka pasur një ditë më pas, një ditë më parë, zoti Ali Bejaj ka ftuar edhe deputet të përjashtuar nga kjo forcë politike, si zoti Spau, zonja Albana Vokshi, zoti Flamur Noka dhe zoti Luan Baçi. I vetmi person që zoti Ali Bejaj ka kërkuar që të mos marr pjesë në mbledhje është zoti Berisha dhe kjo për faktin se ndryshe nga të tjerët, sipas zotit Ali Bejaj, thjesht për faktin se zoti Berisha është një person i shpallur non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nuk duhet të jetë pjesë e forumeve të Partisë Demokratike, pasi, siç është paralajmëruar edhe nga partnerët ndërkombëtar, prezenca e zotit Berisha në forumet drejtuese të Partisë Demokratike mund të sjellë penalitete dhe le të themi mund të sjellë një distancim nga Shtetet e Bashkuara, nga kjo forcë politike. Eugene, Tina, zbardhe në një farë mënyrë në atë se çfarë është diskutuar në këtë mbledhje të grupit parlamentar, por ndjekim se çfarë kanë thënë përgatitësisht në këtë moment, do ndjekim një pronunci
ishin për gazetarët të zotit Ali Beaj. Atë, qëndrimi unë besoj është i qartë për këto. Dioni, e gjitha kjo është një atmosferë pushtimi, më thënë drejta në një. Është një atmosferë pushtimi, e ndodhur që pas mendimit të gjykatës, cilin ju e dini fare mirë, cilin ka marrë formë brera, i apelohet e me gjitha, po themi, nevojat e kërkesat ligjore. Ajo çfarë është e rëndësishme që është kërkuar qartësisht nga unë, pras për vetën time në fakt, është që të gjejmë atë që është spirala e bashkimit. Dhe spirala e bashkimit kërkon pikërisht një gjë. Palët minimalisht fillojnë të marrin frymë. Pse? Sepse pikërisht aty në bazë do duhet të qetësojmë shpirtrat e tyre. Bashkimi bëhet pikërisht duke qetësuar shpirtrat e tyre sepse fiton 6-7 muaj është zhvilluar një luft linçime, gjuhë dhunshme, cila ka lënë gjurëm tek ata. Është detyrimi ynë personal, njerëzor, politik, që të japim sinjale. Ama sinjalet nuk mund të jepen duke pushtuar Selin. Po sinjalet nuk mund të jepen duke ardhur në mënyrë të dhunshme në mbledhjen e grupit parlamentar, si zoti Berisha bën, ndërkohë që nuk është pjesë e grupit parlamentar. Kërkesa jon e përsëritur është që të ndërpriten pikërisht kjo gjuhë dhe këto procese të njëanshme, që demokratët në bazë të bashkohen, dhe duke u bashkuar ata pikërisht, kjo është hapi i parë, i pamjaftueshëm, drejt bashkimit, sepse ne duam bashkimin, duam bashkimin drejt fitores. Dhe tjetra çfarë është e rëndësishme? Që të jemi të bashkuar, por mbi të gjitha që të jemi fitues, ka një gjë që është e rëndësishme. Ashtu si që njëri prej përfajsuesve që ishte Zoti Basha, për të gjitha arsyet e veta, mori pasojat e veta me dorëheqjen e vet, e njëjta gjë do duhet të ndodhë si simetri, logjike, jo si kusht, por si një nevoj e njerëzve poshtë, si një sinjal i fort bashkimi, që edhe ai të bënte këtë lloj ndërgjegjeje. Pra, Eugjin, ndoshëm kështu deklaratën e kryetarit komanduar Partisë Demokratike, Zotit Ali Beaj, po në një kohë që Zotit Ali Beaj artikulon për bashkim të demokratve, nga ana tjetër kemi zhvillime të reja përsa i përket zyrës së shtybit të Partisë Demokratike, e cila në një farë mënyrë ka kërkuar medias që Zotit Ali Beaj të referohen jo si kryetari i komanduar i Partisë Demokratike, por si kreu i grupit parlamentar, apo Zotit Bardhi jo si sekretari i përgjithshëm, por thjesht si deputet. Pati një reagim nga Zotit Ali Beaj në lidhje me këtë? Nuk ka pasur një reagim në lidhje me këtë fakt, por ajo që mund të konfirmoj është fakti se pavarësisht thirrjeve të dy krave në Partinë Demokratike, nëse mund të konsiderojmë si palë të ndara nga njëra tjetra, le themi funksionarët të cilët drejtuan Partinë Demokratike dhe vjojnë të besojnë apo të pretendojnë se janë ende në detyrë për aq kohë sa gjykata nuk është shprehur me vendim të formës prerë dhe qëndrimin e palës tjetër e cila lidhet me Komisionin e Rithemelimit e cila pretendon se vendimi i 25 marsit që i dha të drejtë Komisionit të Rithemelimit dhe regjistrimit të statutit dhe ndryshimeve statutore të 11 dhjetorit duhet t'i reflektojë edhe media duke i kujtuar se siç e tham edhe pak momentin e parë që Zoti Ali Beaj nuk është më një kryetar i komanduar i Partisë Demokratike, por është kryetari i grupit parlamentar, ndërkohë që deputetët Jorida Tabaku dhe Gazmend Bardhi nuk i gëzojnë më le të themi pozicionet e tyre si nën kryetar dhe sekretar i përgjithshëm, por aq kosa me vendim të Komisionit të Rithemelimit në Kuvendin e 11 dhjetorit janë të shkarkuar nga këto detyra. Në momentin që flasim, Partia Demokratike e përfaqësuar le të themi nga Zoti Ali Beaj ka një reagim zyrtar sa i takon qëndrimeve të mbajtura ditën e sotme nga ish-kryeministri ministri Berisha i kanë kërkuar në fakt Komisionit të Rithemelimit të mos vijoj me proceset e nisura. Edhe Zoti Ali Beaj e shprehu se është një situatë pushtimi në Partinë Demokratike, ndërkohë që në këtë reagim zyrtar theksohet se Partia Demokratike dhe këtu i referohem ndoshta Zotit Basha, Zotit Ali Beaj, Zotit Bardhi janë të gatshëm të njohin çdo vendim të formës së prerë të gjykatës, por kanë kujtuar se ai që u dha në 25 mars nuk është një vendim i formës së prerë, ndaj dhe kanë pretenduar dhe kanë paralajmëruar se do ta padisin deri në momentin që ai do të jetë i zbardhur, do ta padisin këtë vendim dhe do ta apelojnë atë, ndërkohë që kanë kërkuar dhe masa disiplinore për gjyqtarin Zhukri, i cili i dha të drejtë Komisionit të Rithemelimit të jetë
jetë ai që do drejtoj Partinë Demokratike nga 25 mars e në vazhdim. E, kuptoj. Ndërkohë, ndjekim edhe qëndrimin e Zotit Berisha me njërë pas përfundimit të mbledhjes. Në grupit do ketë, do të diskutoj, grupi është organ legislativ i Partisë Demokratike, i cili do bëj debate për gjithë që i hapur. Unë mendoj se është një rast unik që Partia Demokratike të bashkohet edhe në diversitetin e saj. Ka një diversitet në cilin, i cili e bën dhe më demokratike Partinë Demokratike. Kjo është e vërtet. Zotë Berisha, ju thashë... Kjo janë ideje e këngull që më një person në grada nuk bashkohet partia. Cili do që me ndonë bën zilin e ti. Ajo është punë e ti, por demokratët kanë folur për këto. Kanë folur me 11 vjetor, kanë folur me 18 vjetor, kanë folur me 6 mars. Zotë Berisha, do të ndërmerë një hapa që grupi parlamentari Partisë Demokratike të jetë i plot në parlament, pasi pavarësisht se ju jeni grupi, pjesës një të sëmbedhe në parlament, figuroni grupi, si deputeti pavarur. Kombinacionet Basha Rama marrin fund. Ato janë kombinacione antiligjore Basha Rama. Ajo kohë merr fund. Ai bendim ka qenë nulen vojt. Unë e thash dhe në mbledhje them dhe këtu, para ti vendimi, midis momenti që ta gjykoni një vendim të paqen organet e partisë dhe antarësia e partisë, unë zgjolla antarësinë e partisë, sepse po të kishte bazë do shkoja tek gjykatat e partisë. Antarësia e partisë e gjykoja atë dhe i dha Bravës, Lul Bash, më falni, shkarkimin që meritoi me datën 11 vjetor. Dhe sot ai s'është më këtu. Zoti Basha dha dorëheqje. Mirë, kemi ndjekur kështu edhe qëndrimin e Zotit Berisha. Eugene, unë të falenderoj për zbardhjen me detaje të asaj se çfarë karakterizoi këtë mbledhje të grupit parlamentar ditën e sotme. Të përshëndes për momentin. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.